Në gusht të vitit 2022, kam përfunduar punimet për rehabilitimin e urës së Çerkezës. Po bëhen rreth 5 muaj që nga përfundimi punimeve në këtë urë, e cila jo vetëm që ka të çara gjigande në asfalt, por rrezikon të shembet. Raportimet për redaksinë e JOQ Albania janë bërë nga qytetarët të cilët shprehen të shqetësuar për jetën e tyre, teksa ecin mbi këtë urë, për të cilën paratë e hedhura në tender janë gllaburuar nga titullari bashkë me kontraktorët. Rreziku tjetër që paraqet shembja e urës është pezullimi i 4 fshatrave në periferi të kryeqytetit. Tenderi hapur nga Bashkia Tiranë Erion Veliaj ka shpallur fitues të mbi 316 milion lekëve bashkimin e kompanive Aurum Construction të vëllezërve Lamaj, Terence, Gledis e Glevis, e po ashtu England SHPK të Rasim Dacit. Mbi 300 milion lekë nga taksat e qytetarëve u janë dhënë oligarkëve të ndërtimit nga kryebashkiaku Veliaj për ta bërë urën e Çerkezës në gjendje më të mjerueshme se më parë. SPAK jo vetëm duhet të vërë nën hetim kompanitë fituese të tenderit, punimet e të cilave ka rezultuar katastrofale, por edhe autoritetin prokurues për neglizhencë të mbikëqyrjes dhe shpërdorimit të abuzimit me taksat e qytetarëve.